Unë nuk jam më kandidat për krandin e 4. Tashmë që Xhezair Zaganjori ka dhënë dorëheqjen, maxhoranca po bëhet gati për të propozuar kandidatin e ri për postin e kreut të shtetit, duke pranuar edhe mundësinë që emri të vijë nga politika. Në emisionin Debat, përfaqësuesit e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim kanë theksuar se kandidati i ri do dalë nga negociatat mes koalicionit qeverisës dhe pas dështimit të Zaganjorit mund të jetë edhe nga politika. Madje edhe mënyra se si u prezantua, dhe mënyra se si u refuzuan nga opozita, dhe mënyra se si u largua, ngre një pikë pyetje për faktin a duhet të jetë apo jo nga ajo politika, sepse një njeri nga ajo politika e ka shumë të vështirë të përballojë lojën e politikës në Shqipëri. Pra po paralajmëroni një kandidat dhe një president politik. Po paralajmëroni dilemën ose presidente. President. Po presidente nuk ka rëndësi, po paralajmëroni dilemën në të cilën ndodhet politika, sepse ne jemi një klasë politike që nuk mundet t'i mohojmë vetes të drejtën që të zgjedhim presidentin nga radhët tona. Në qoftë se ti një sekond vetëm do kujtohen të gjithë që kjo i shërben disa objektiveve të rëndësishme, konsensus gjendet shpejt. Në rast do vazhdohet të bëhet kalkulimi radhës partiak, besoj që ky konsensus nuk do të gjendet. Megjithatë, fryma dhe gërma e kushtetutës e çliron gërçin. Përballë këtij shndrimi, përfaqësuesit e Partisë Socialiste kanë cilësuar këtë një mundësi të humbur për konsensus, pasi kompromisi mund të arrihet vetëm në një tryezë mes Partisë Demokratike dhe asaj Socialiste. Dita e sotme ja zhveshi e çorri këtë masë dhe e çoi historinë thjesht në puro shqiptar. Pra duan ta japin konsensus, duan të bëjnë vendimin, thonë kjo është dita fundit, s'kemi ç'bëjmë, takohemi mbas pushimeve. Që të kemi një Shqipëri evropiane dhe që të kemi atë president konsensuar që ne kemi kërkuar gjithë periudhë, në këto dy ditë duhet patjetër opozita dhe maxhoranca tulen. Të hënën është raundi i katërt për zgjedhjen e presidentit dhe pavarësisht se konsensusi duket ende larg, maxhoranca mund ta zgjidhë lehtësisht kryetarin e shtetit pasi kushtetuta parashikon votim me shumicë të thjeshtë.